Forcat e Armatosura kanë hapur aplikimet për 400 vende të lira për ushtarë dhe detarë aktivë, ndërkohë që Ministria e Mbrojtjes shprehet se ka patur një interes të lartë. Tik e forcën për të nderuar kombin, është motoja Forcave të Armatosura, nismë për të cilën në zëvendës Ministria e Mbrojtjes Dallandyshe Bici u shprehet kënaqur nga aplikimet e bëra deri tani në qytetin e Durrësit. Kjo fushat ka filluar në qytetin e Elbasanit, duke vijuar në për qytetet e tjera dhe do vijoj dhe në ditët e ardhshme. Jemi shumë të kënaqur me regjistrimet në qytetin e Durrësit. Deri tani kemi rreth 150 të rinjtë të reja që janë regjistruar. Shpresojmë se deri në orën 7 mbasdites, kur do janë forcat këtu për t'u shërbyer dhe për të dhënë informacione të nevojshëm, kjo shifër të jetë edhe më e lartë. Të rinjtë apo të rejat e moshave nga 18 deri në 27 vjeç me arsim 9 vjeçar, të mesëm apo të lartë, mund të konkurojnë për rreth 400 vende të lira pranë forcave të Armatosura. Të gjithë kandidatët fitues do të përfitojnë një pagë mujore dinjitoze, përgatitje fizike dhe profesionale të vazhdueshme brenda dhe jashtë vendit sipas standardeve të NATO-s dhe një karrierë të sigurt.